Mirë, jemi rikthyer në studio. Duket se Fredi Beleri do të mbetet sërish në burg, por për më shumë detaje rreth vendimit të gjykatës kam në lidhje të drejtpërdrejt gazetarin ton Eni Ferhati. Eni, përshëndetje. Çfarë ndodhi në seancën e sotme? Përshëndetje Esmeralda, atëherë gjykata e posaçme e apelit kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar nuk ka pranuar të ndryshojë masën e sigurisë, arrest me burg për Fredi Belerin, kryetarin e zgjedhur të bashkisë Himarës, ndërsa avokatët e tij mbrojtës kishin kërkuar një zbutje të masës së sigurisë për shkak të gjendjes shëndetësore të klientit të tyre, por edhe për kundërshtimin lidhur me provat që janë administruar dhe mbi të cilat zoti Beleri akuzohet për korrupsion aktiv në zgjedhje. Nga ana tjetër, gjykata ka pranuar që të lehtësojë masën e sigurisë për të arrestuarin tjetër lidhur me akuzën e shitblerjes së votave për zgjedhjet e 14 majit në bashkinë e Himarës, konkretisht për bashkëpunëtorin e ngushtë të Fredi Belerit, shtetasin Pandeliko Kaveshi, pasi ky i fundit, sipas avokatit të tij Marcel Zhupa, vuan nga sëmundje të rënda shëndetësore. Ai ka kryer edhe një transplant të zemrës dhe në kushtet kur spitalet shqiptare nuk mund të garantojnë dhe ashtu tepër spitali i Burgut nuk mund të garantojnë mbarvajtjen e tij shëndetësore, gjykata vendosi që për të nga arrest me burg të caktoi masën e sigurisë detyrim për t'u paraqitur në policinë gjyqësore. Sipas informacioneve, asnjë nga të arrestuarit, dhe zoti Beleri dhe zoti Kokaveshi, nuk janë paraqitur gjatë ditës së sotme në seancë, por janë përfaqësuar nga avokatët e tyre. Nga ana tjetër, tashmë si rrugë ligjore mbetet vetëm gjykata e lartë, ku kryetari i zgjedhur i bashkisë së Himarës, zoti Fredi Beleri, mund të drejtohet për të ankimuar këtë vendim të shkallës së dytë të gjykatës së posaçme, e cila e la atë në burg lidhur me akuzën e shitblerjes së votave. Nga ana tjetër, avokati i zotit Beleri, avokati Edmond Dema, nuk ka pranuar që të jap një prononcim lidhur me qëndrimin që ata do të mbajnë tashmë sa i takon edhe vendimit të shkallës së dytë të gjykatës së posaçme, e cila la në burg kryetarin e zgjedhur të bashkisë së Himarës. E kuptoj. Eni, ka ndonjë afat apo parashikim kur çështja mund të kalojë për gjykim me Fredi Belerit, pra për akuzat e ngritura ndaj tij? Tashmë që çështja ka kaluar në prokurorinë e posaçme SPAK, pasi prokuroria dhe gjykata e Vlorës shpallën mos kompetencën lidhur me subjektin Fredi Beleri, i cili tashmë edhe mund të cilësohet një zyrtar i lartë për sa kohë ai u zgjodh si kryetari i bashkisë së Himarës në zgjedhjet e 14 majit, do të marrë një kohë relativisht të gjatë derisa prokuroria e posaçme SPAK të dërgojë dosjen për gjykim. Ndoshta mund kemi edhe një zjatje të afateve të hetimit për shkak se prokuroria e posaçme mund të kërkojë prova të tjera për të mbështetur akuzën që ngriti fillimisht prokuroria e Vlorës. Nga ana tjetër, duhet presim edhe gjykatën e lartë, vendimin e gjykatës së lartë, ku me shumë gjasë avokatët nuk do të vënohen dhe do të drejtohen me një rekurs pikërisht shkallës më të lartë të gjyqësorit për të kërkuar dhe për të ankimuar këtë vendim të apelit, pasi ata kanë kundërshtuar të gjithë mënyrën se si prokuroria e Vlorës ka administruar këto provat dhe akuzën që i kanë atribuar zotit Fredi Beleri. Kuptoj, mirë, ne të falenderoj për këtë raportim.